نفس إن لم تغفري لا تجزعي. Pra sa pari duesh me dit se nuk janë ata të cilët bëjnë rukje i dëbojnë shejtanët. Kjo është argument se një njeri që bën rukje ka mundësi që ti ndimon apo ti bën mirë një personit, mos ti bën mirë të qetrit. Për shkak se Allahu Azza wa Jalla shfaq fuqinë e tij dhe tregon se hoxhallart apo ata që bëjnë rukje nuk janë ata që shërojnë. Ai që shëron është Allahu Azza wa Jalla. Për këtë arsye kjo është fjalë Allahut Azza wa Jalla që Allahu me hikmet dikën e shëron sa më shpejt, gjithashtu me urësi dikën e sprovon, që të pasrohet nga mëkatet, që të afrohet te Allahu Azza wa Jalla, që të bën durim dhe fshehtësira shumë që si nijon nuk ka mundësi t'i varen. Qera metodat të cilët janë që i dëbojnë shejtanët të atë luqet, mbështetja në Allahu Azza wa Jalla. Mbështetja Allahut krejtësisht dhe dije se nuk ka mundësi të bën dam askush pa lejnë Allahut. Po edhe dobia nuk vjen gjithashtu pa lejnë Allahut. Pra luqju prej Allahut Azza wa Jalla, nga se Allahu ka premtuar dhe ka thonë, nëse pyesin robët e mi për mua, tregoj se unë jam afër tyre, i ndëgjoj zonat e tyre, i ndëgjoj ankesat dhe kërkesat e tyre, dhe Allahu ka premtuar dhe Allahu nuk e thën premtimin e tij dhe ka thonë se do t'i përgjigjem kërkesave të tyre. Gjithashtu kohrat të cilët më tepër pranojnë duat, luqjet, në pjesën e fundit të natës. Si që ka ardhë hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se Allahu Azza wa Jalla zbrit në qiellin e dunjas dhe thot, a ka dikush ndonjë kërkesë që t'ja plotësoj kërkesën e tij? A ka dikush nevojë për diçka që t'i jap atij? A ka kërkues që kërkon ta fali e unë do ta fali atë? Ngritur në pjesën e fundit të natës, nënshtroi Allahu Azza wa Jalla sinqerisht dhe Allahu Azza wa Jalla është ai i cili përgjigjet kërkesave, lutjeve të robëve të tij. Gjithashtu në kohën kur bën shi, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, qoftë edhe borë, Allahu Azza wa Jalla e pranon luqen dhe doan. Shfrytëzoi këtë rast dhe luqë Allahut Azza wa Jalla. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çastet dhe kohrat që i pranon Allahu Azza wa Jalla doat dhe luqet është me sezonit dhe ikametit. Pra pasi të thërë sezoni ban doa. Lutu që Allahu Azza wa Jalla t'i largon sprovat, t'i largon sëmundjet, që Allahu Azza wa Jalla të pastron nga çdo etmet, që të pastron Allahu Azza wa Jalla nga çdo ankesë që ankohesh. Shfrytëzoi rastet të cilët Allahu Azza wa Jalla i pranon luqet dhe Allahu është fuqi plot. Dhe Allahu nuk e thën premtimin e tij. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se Allahu i thot i pranon të gjithë luqjet përpos një lloj luqje. Cilën luqje Allahu nuk e pranon? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk i pranon apo nuk i përgjigjet Allahu Azza wa Jalla një lutësit i cili thot: ju luta Allahut, mirë po nuk më përgjigj. Pra vazhdo luqen, se Allahu Azza wa Jalla do ta pranon luqen tënde. Asnjëherë mos thua se u ju luta dhe i luta dhe nuk më përgjigj. Lutim Allahun Azza wa Jalla që Allahu Azza wa Jalla që gjithë luqjet të cilat ja drejtojnë robët e tij Allahu Azza wa Jalla që pranon, kërkesat e tjera Allahu Azza wa Jalla që plotson. Kjo është metoda më e mirë që e largon dhe i dëbon shejtanët dhe i prish magjitë.